курс капас проблеми серйозен. Пані, фортон вертеден, його проблеми серйозні, бо десять домкінок поцілят не на удешу, то вам мені герн до Юрія. Кардіологіст, кантату проблематика моратури, в результат поцілят карон дятрометит, що що кеми тулуар мені герн, ми дрегоні цю кулку. Мабі не масаве не емерджентс, por të dy shërbimet e kardiologjisë, ndërkohë që pacientët janë transferuar një kardiologji në shërbimin e kardiologjisë dhe pjesa tjetër në spitalin ku shumë shpejt hapen kirurgji. Por nuk do që vetëm kardiologjisë, janë edhe disa shërbime të tjera në shëndet, të cilat kanë ndikuar dëmtimin, është një pjesë e spitalit të djegje plastikës, ku kemi duar koridorët, edhe praktikisht tashmon aksesohet nga një hyrje tjetër të ndërkohë që janë postuar dhe aty shërbime dermatologjisë edhe i djegje plastikës, ndërkohë që pediatria ka të drejtë edhe njëra pjesë është izoluar për të marrë masat shumë shpejt për të bërë një projekt për të filluar me... Po i riu asë problem? Jo, i riu asë një problem, sepse aty janë përdorë e rëkodës të janë kërina shumë vjetra, kjo është 76, pediatria është 56, Ndërkohë që këtu ka filluar puna, edhe pse me thumë drejtën investimet në këtë spital pas nuk ja vlenin të dorë, sepse është një spital... Po, ta ikim? Ta ikim, ikim për një vit e gjysë, shkoj të spital i ri. Ndërkohë që tani po marrim masa për të rehabilituar edhe puna ka filluar. Ky pastaj çfarë bëhet? Shumë. Ky do shëmbe, pas këtu do të punoj qendrën e biomedicinë teknik në universitetin, angazhimi që kemi marrë me fakti për të krijuar Unë në mbarë. Po. E që këmë bëhet pas një punë e madhe, në që putëm edhe shohim, se të prejnë të ishë gjitha të vatë, të shërëllë, të në një gjithë mërë të jazëzuar. Struktura është okej. Struktura është. Ka pas një problem që gjithmonë një gjithë suba me suba dhe për në të shumë tërsi dhe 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 Dipesko. Ata mam tenda. Unë më bërë. Jam zëvëntuar më bërë me gips, se të është edhe më e letë, duke që se që së vëllë duhet me një artë rikëtej me normalitet, edhe koha për të vendohë për më rëtur është e gjatë, ndaj jam zëvëntuar me gips, në vëllë po bëhen dhe instalimet elektrike, edhe hidraulika aty ku janë ndërpre. Kjo është... Ja, kjo është tipike për të au për ta të pa njështët. Që muri s'ka si lidhje me qëllu shmërinë. Por, në rastin kur goditet edhe kur prishet mund t'jeti rezikshëm. Ndërkohë që ja, me karton gjes, strukturë e letë, s'ka si problem edhe në rast tërmeti, kjo... është e letë. është shumë e letë dhe si kur t'bjeri, kjo nuk të më tonë asinë. Ndërkohë është bërë një... Si kosto është më e lirë? është kosto më e lirë dhe ndërkohë të duhet shumë pak kohë, sepse me murë t'ullë duhet të hajtë të vare, pra të në shumë shumë... Quna, falinderit. Në shërbim, është një, e temi një marrë masë edhe emergjensë, pasi si që tamë të spitalë dhe transferohet të një vit e gjysë në spitalin e rritë. Tu, kërësisht e rrëshur të gjithë murat në darës e të domave dhe do të rëbohet në gjithë për të rëbohet dhe gjithë instalimet hidraulike, elektrike, për rëbohet nga të rritë. U bëm vlerësimin atëherë për të bërë spitalin? Ani ne praktikisht që kemë, kemë vetëm 200 shëndetësorë jashtë përdorimin? Jo, në fakt, bazë vlerësimeve që kemi bërë sepse është në dinamik, kemi 500 shëndetësorë jashtë përdorimin. Nga të vjetrat? Nga të vjetrat. Të rejat janë okej? Të rejat janë okej, nuk kemi asë një problem. Nërko që të gjitha ato ndërtesa që tashmë prejvitesh nuk ishte vëndorë, në kanë shfaqur problematika, të cilat do të merren më një herë. Edhe në situatën e emergjencës, pa sigurisht kemi dy faza. Situata e emergjencës, siç po bëjmë këtu në QSUT, do veprojmë edhe në strukturat e tjera shpitalore apo objekte të tjera shëndetësore, ndërkohë që faza tjetër pastaj do të jetë rindërtimi nëpërmjet programit që
Ju tashmë keni lanquar, pra do kemi edhe spitale, se që spitali... Asë posto ja e një gjëllë shëndetësore për rindet tim. Por varet nga tipologjia, janë tre tipologji. Një qëndër e vogël, po themi që i përgjitë të talë mund banorë, mund shkojt dhe kë 75 milion lekë, 75 milion. Në të më shumë të ndërë, ndërkombëtarisht dhe që punon me tregun deri në Amerikë. Deri në Amerikë dhe besoj që do bëjmë një super marrëveshje për shtëpi. Shtëpi me standarde fantastike, antisizmike, ekologjike, antizjarr. Dhe i thash që do na japin dhe disa oferta për qendra shëndetësore, sepse kanë një kosto shumë të ulët. Dhe janë super. Dhe mund të bëjnë më shumë, mund të bëjnë më shumë. Ata bëjnë edhe shkolla edhe, po bëjmë një punë me ta që besoj do na japë shumë sukses. Në po nga spitalet, kemi spitalin e Laçit, i cili është edhe... Jo, nuk ka për ju problem me shërbimin? Ja, ja. Kemi pas qik në vështërsi, se kemi bërë transferimin e gjithë pacientëve në kratë tjene, dhe kemi është... Por tani... Ullur, pak, në vëndë shërbimin. Por po e menagjojmë, duke pas parasysh... Kemi edhe spitalet e tjera, cilat janë... Po kjo besoj për sa, gati brënda muaj, besoj. Njëra nga kardiologjit, brënda besoj. Që ka shku në mirë. Po kishte një njërë së tu në gundronë? Kam pasur dhe po kam marrë qeshtë të që të tu... Po s'pa dhe është një... Po s'pa dhe është një... Po s'pa dhe është një... Po gjithë kugaja në pjesë madhe të tyre të shteron, fatë mërësisht asë një pacient nuk është munduar. Kam pa brez sizmik, ndërkohë jam bërë ndërhyrje për instalimin... Tenderon. Në 98 janë bërë pulime radikale. Radikale, po... Nga spitalet kemi evakuuar spitalin e Laçit, i cili ka dalë si pas ta konstatime që gjithë dhe ndërtimi që pa në vetëm time serioze. Aktualisht i kemi transferuar shërbimet në spitalin e Ronald të Lejën, kërso u Gjensën, momentalisht kemi vendosur një nadër. Kjo? Këtë bërë një fund të paparë, se në sa drejta nuk kam parë 2 minutat e parë, atë gjithë e një shonë në kërët dhe tyres, edhe në drejta me të një ojë, kam të ta. Gjerën që të vasilin dhe një, të vasilin shokë jo, së shokë jim. Po, së dhe. Ne kemi filluar me planin e ristrukturimit në emergjencë. Pastaj se çfarë do të vinë në planin e ndërtimit, kjo është pjesa që do vendoset në komitet, por që e rëndësishme është qytetarët nuk do të mungojnë shërbimi, edhe në ato qendra shëndetësore apo spitale që kanë pasur ndërtimin, të organizojmë punën për të shpërndarë qoftë mjekët në struktura tjera, apo edhe për të marrë në qyra ambjente, për të zhvilluar në mënyrë për të shkimin. Të shkuar, të shkuar, pa që u jetë në pa në në shqisi që ke? Hemofili, milme, hepatit se kam kanë, kërë mund nga plasë. Të shkuar, të shkuar. Rëndë të një. Respektë.
Rruga e re po fillon? Rruga e re po. Kam ka po ka punuar brej, tash është gati për të filluar. Do bëj një paprishje në rrugën e re atje. Po presim të shoqë të organizojmë që të mos na bëj çifte të mëdha. Pse? Ne kemi filluar edhe projekt në pediatrisë tani, me ministrin një... që mbyllet kjo që mbyllet kjo lloj situate me stasi stacion treni këtu si stacion vapora që rrit njerëzit do të mbyllet përfundimisht disiplinimi brenda ka qenë pozitiv që nuk hyn brenda si që hynë përpara tani nuk duhet hynë të rrinë për robor spitali se s'ndod në asë spital botës këpër kjo është katastrofë që... po parkimi po parkimi Aqë të zonë të zonë. Po punohet, e? Po presim që këtime të asërimin e kjo kjo, direk për demolimin e... E godina dhe tjetra. Dhe filimin e godina dhe tjetra. Ok, shumë. Po shetë. Perfekt. Mirë, të zërështë. Gjenë pas... një... mardhënje të fort në familie dhe jemi rritur bashkë. Në distancë? E që më qështë. E? E që më qështë. Ja, do të ishte ka qenë gjatë, do të pasë të bërë, do të bërë, do të bërë. Hajde, mirë pashëm.